Përshëndetje miqtë të emisionit Prindërimi. Përshëndetje edhe ju fëmijë që po na ndiqni nga ekrani. Bashk do të rrisim prindër më të mirë. Bashk me mua në studio sot janë dy prindër, po fatkeqësisht vetëm njëri prej tyre është i mrekullueshëm. Faleminderit për komplimenta dhe ju jeni mrekullueshme. A jo, zotëri. Në fakt nuk e kisha fjalën për ju. Kurse unë me ty e kisha, kuptoti? Se kjo buga me grosh nuk shtyhet më. A, zotëri, Bollo, maskara, boll, se nuk jenë trotuar, jenë emision, boll. Se jemi në emision pra, po flasë këshu, bugur, budalaqe me refren. O, ju lutem, ej, ju lutem, qetësohu. Po si mund qetësosh, more, me këta moral, që përvec ma nëziju mua jetën do me këtë dhe quni nga vetja. Pse, cili është problemi, pik pyetje? Problemi, quni im është 5 vjeç, është i vogël, i pafajshëm, i miri nënës, dhe kjo mësën që t'ja qoj fustanin vajzave. Po mos e thuj kënë televizor, mi budalaqe a kapela. Se do na morin quni mësysh, do thonë shisa quni qka thët që pas ka. Zotëri, ju me ndoni se kjo sjellje e bën djalin tuaj të shkathët pikpyetje? Po ma vlaj. Si po? Po ma është i 100% i imi aji, qa kujtoti? Po si mundet ju që ta mësoni djalin t'i ngrej fundin vajzave, ha? Po qa ti bëjta që unë s'ka mosh, kuptoti? E, po asa i nuk ka mosh që të shoj vajzat të shfeshura. S'ka i, po komun, kuptoti? Pastaj edhe i të soj i qikë se shkoj 5 vjetë s'ka kapa latë dashnore. Po, more se na fliqe, more të pëfsha gropën, more të shtifë shandë. E, mille! Bol! Qo u ikim, qa e si jelë tuti, u kujtove se dora boshën e i surprizë romantike, ku se ti me dhe me këti. Ullo atyre! Ullo, ullo tash! Ullo, falem dhe. Të regojën ty. Jem shumë shqetsuar. Jemi live, kujdes, jemi live, vazhdojnë zonë. E ti, kërkën djesë. Jem shumë shqetsuar ky. Do me më mësu shurin edhe me vese tjera përveç gjitha këtyra. Pse, qëfar vese? Gënjen! Gënjen, pra, gënjen! Ratë shpifësash! Sire shpifësash, që përthua, po në ta kam silë me fakte, more gomarë! Po, kjo është e vërtet, kjo është e vërtet. Regjia, ju lutem të nxjerim pak fotot që na ka silë zonja. Ja, të kështë edhe fotoja. Një shtresh gara. Ua, një shtresh. Ky do me ma mësu qunin me bijoz more se mra pika mra. Skandaloze, kjo është skandaloze. Kjo ignorantja me kacurela nuk kuptoj që qunin nuk humi, po fitoj. Ashtu, e qfar fitoj djali pikë që ditëse? Qunin fitoj mësimin që po lujtë e bijoz gabo. Po si ore gabon, po ti ma qonë qunin të luaj pijos kure di që është gabim? Sa më shumë gabimet bëj, aq më shumë do mësoj. O, e shë, more, qërë maskaraj që është, e shini qërë maskaraj që është. Nuk e di, është skandaloze. Wow. Kemi fakte dhe për alkohol. Po për alkoholin, po me alkohol pëse ma mëson qunin, more. Që të bëhet burë pra. Se pos piju i qifë qunit bëhet tapë, qëhet burë, o femër. Si mëre, zotëri, e mësoni djalin që të biko njak, a? Ta shi ti, goca, do i ngordi mikrobit ke goja i me konjak, pra do i ngordi, me qa do i ngordi? Po birën, pse ja e birën? Po birën? Gjota shi, i ngordi mikrobit ke goja i, do i shplaj pra mikrobit, do i lege goja, i fut i birë, birë o bosa ujë. A guptoti? Dredarak dreqi! A dredarak dreqi! Sa të regoj qefin në ty! Po cigare, more cigare, pse jep cigare qunit! O ignorante, mi ope! Së është cigare, o ashash! Kukmi! Djali 5 vjeq me ashash? Po si a lejoni vetës këtë sielje, më rezotri, pik pëtje! Te po ja lejo qeveria miletit, mos te ja lejo ju më vetese, qa po thutim? Kjo është e të mërshme, ju jeni një print i dëmshëm, i të mërshëm dhe me efekte ansore. O ti, zogu, qa ke që fletë qutim? Sepse njërzit si tu i kam shumë inatë, pikë qutitëse. Edhe unë i kam inatë, sepse ma mëzonë qunin të shaj. Po, vëtet qëllëpsira. Ja, kemi një foto, ja. Për qëfar duhet këtë gjest, more djallë, për qëfar duhet? Për ju pra, që na keni i notë. E të mërshme, jam pa fjallë edhe pa shenja piksimi, pa. Fali. Pa.
Alo? Një telefonat, po? Po? Wow, e seza! Qërka? Qërka? Ja ka ngrit fustanin qyshes mes lëqes! Ana se kala, moma, s'ka problem. Tu e saj plakës ta dhe su bon nomi, më, qa kemë? Po ja ka ngritur sa të me more qenë, mërë! Për shmi mundi, mërë! Ka gjaj nga raca jote, mërë vesh! Ka i fis ordinerash! Po ja ka dis unë ati! Ku je, më, ku je? Ku je? Qunin, mërë, se të... Po, qosta! Hajde, hajde, hajde! Hajde, e pra të dashur prindër, nëse doni që shoqëria t'i doj fëmijët tuaj, duhet që të rrisni fëmijë të edukuar, por përpara se të edukoni fëmijët tuaj, sigurohuni që t'keni edukuar veten tuaj. Pik!